Macedonia është fituesi më i madh i samitit të djeshëm në Trieste dhe prej 194 milion euro të grant të dedikuar për zhvillimin e infrastrukturës në Ballkanin Perëndimor, vendi fitoi 70 milion euro për sendërtimin e hekurudhës prej Bellakovsit deri në Kriva Palank, apo 46% të vlerës së përgjithshme të këtij aksi, informoi sot zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Koço Angjushev në konferencën e sotme për shtyp. Ai theksoi se ekipi qeveritar është shumë i kënaqur prej konferencës së djeshme dhe shtoi se Bashkimi Evropian e një veshin formues të qeverisë së re të Maqedonisë, me çrasti kanë dar mjetet nga granti. Siç tha Maqedonisë, për projekte infrastrukturore në 2-3 vitet e kaluara janë bllokuar të gjitha grantet dhe kredit për të cilat ka aplikuar dhe shtoi se kontaktet e vazhdueshme gati 2 muajve të kaluara i dha frytet e nevojshme. Prandaj vlerësojmë se shkrirja e mjeteve është rezultati i njohjes së veshit reformues të qeverisë së re, tha Angjushev. Theksuesi janë bërë kontaktet me Bankën Botërore, e cila ka qenë pak kënaqur që në 2-3 vitet e fundit as pak nuk janë dakorduar marrëveshje të reja për ndërtimin e infrastrukturës në Maqedoni, ndërse dhe ato realizimi së cilave ka filluar nuk është në nivelin e nevojshëm. Mjetet që ofron Banka Botërore zakonisht janë për rjetin e autostradës, ndërsa është biseduar edhe për mbështetjen buxhetore, e cila, siç tha, përfundimisht do të përfundojë te kompanitë e Maqedonisë. Paralajmëroi se për 2 javë në Maqedoni do të vinë një delegacion i Bankës Botërore që të bisedojë për mbështetjen e kompanive të Maqedonisë për eksport dhe kompanive inovative.